momente shkojmë një zhvillim të fundit është marrë vendime për të akuzuarit për dyshuarit të lidur me inceneratorin Elbasanit. Kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Armand Bajrami për të marrë detajet. Përshëndes Armand, çfarë vendimi është marrë për secilin prej të akuzuarve? Loneta në fakt ndonë se kishte marrë më shumë se 2 javë kohë, gjykata e posaçme u vonua edhe 2 orë për te orarit të përcaktuar për shpalljen e vendimit përfundimtar ndaj të pandehurve të akuzuar për aferën e inceneratorit të Elbasanit. Një lloj si në çështjen tjetër ato të inceneratorit të Fierit, edhe në këtë dosje ish ministri i mjedisit Lefter Koka u deklarua i fajshëm nga gjykata, por në këtë rast ai mundi të fitonte pafajësi për një nga veprat penale. Kështu sipas gjykatës, për rastin e inceneratorit të Elbasanit, Lefter Koka u shpall i pafajshëm sa i përket veprës penale të shpërdorimit të detyrës, por u gjet fajtor për korrupsion dhe për pastrimin e parave, duke u dënuar përfundimisht me një dënim prej 8 vite burg, dënim nga i cili përfitoi uljen e 1/3 për shkak të gjykimit të shkurtuar dhe përfundimisht Lefter Koka për llogaritë hetimit, për llogaritë gjykimit të si pandehur në dosjen e inceneratorit të Elbasanit, do të duhet të vuajë përfundimisht 5 vite e 8 muaj burg. Ndërkohë që për ish sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit, njëkohësisht ish deputet të Partisë Socialiste Alçi Bllako, gjykata dha pafajësi duke vlerësuar se akuza vepra penale për cilën ai akuzohej në të proces ato të shpërdorimit të detyrës nuk ishte kryer dhe si i tillë Alçi Bllako fitoi pafajësi. Madje në të njëjtin vendim gjykata urdhëroi dhe shuarjen e masës sigurisë sa rres në burg të tij dhënë për llogari të këtij procesi, por saktësoj gjykata mund të lirohet nëse nuk vuan ose nuk qëndron në qeli për një arsye tjetër, siç është në fakt ajo e inceneratorit të Fierit për cilën edhe qëndron në qeli zoti Bllako. Ndërkohë që sa i përket biznesmenëve të inceneratorëve, që këtu ishin 3 të tillë në këtë dosje, u shpallën të 3 të fajshëm, kështu për Klodian Zoton, gjykata dha një dënim me 10 vite burg për akuzën e korrupsionit të zyrtarëve të lartë, por edhe për pastrimin e parave, dënim që shkoi në fakt në 6 vjet e 8 muaj për shkak të gjykimit të shkurtuar. Në 10 vite burg u dënua edhe Mirel Mërtiri, po ashtu biznesmeni inceneratorëve, që për shkak të gjykimit të shkurtuar ul ky dënim në 6 vite e 8 muaj burg përfundimisht, ndërkohë që për Stella Gugallin, njëkohësisht dhe biznesmenja e tretë inceneratorëve dhe të tre edhe dy të përmendurit më herët, pra Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, po ashtu dhe Stella Gugallja, ndonëse u hetuan nga prokuria e posaçme SPAK dhe u gjykuan dhe u fajsuan ditën e sotme nga gjykata e posaçme, ende nuk janë vënë në dispozicion të drejtësisë, pasi ende nuk janë arrestuar. Për Stella Gugalljen, gjykata vendosi një dënim me 7 vite burg, që për shkak të gjykimit të shkurtuar shkoi në 4 vjet e 8 muaj. Më pas edhe antar të komisionit të dhënjes kontratës të koncesionit, të Plumba Beshi, Bardyl Çabiri, Jonida Zeqo dhe Serafim Papa u deklaruan po ashtu të fajshëm nga gjykata. Për Plumba Beshin po lexoj vetëm dënimin përfundimtar të tyre, përfshi edhe llogaritjen e uljes 1/3 të dënimit, kështu Plumba Beshi duhet vuaj 2 vjet e 8 muaj burg, Bardyl Çabiri 2 vjet burg dhe urdhërua dhe shuarje masës sigurisë për shkak se është konsumuar dënimi me kohën e mbajtur në paraburgim. Një dënim me 2 vjet e 8 muaj për Jonida Zeqën dhe një dënim me 1 vit e 4 muaj burg për të pandehurin Serafin Papa. Njëkohësisht në të njëjtin verdikt, tresha gjykuese e gjykatës posaçme dha vendim fajësie si person juridik edhe për Alptek Energy, kompaninë koncesionare që lidhi kontratën koncesionare për ndërtimin e inceneratorit Elbasanit, duke e fajsuar gjykata këtë kompani në cilësinë e personit juridik dhe dhënë për të dënimin përfundimtar të përfundimit të personit juridik, çka do të thotë mbyllje të niptit të kësaj shoqërie. Njëkohësisht gjykata dha vendim edhe sa i përket pasurive të konfiskuara, duke mbajtur kështu dhe kaluar në llogari të shtetit pasuritë e Alptek Energy, po ashtu edhe të Integrated Services, të dyja këto kompani duke i kaluar në llogari në favor të shtetit, por edhe asetet e tyre. Për Lefter Kokën u mbajtën të bllokuara në një prej shoqërive tregtare ku ai ishte aksioner. Gjykata urdhëroi që të mbahej, të kalojë në favor të shtetit një shumë e barabartë me vlerën që dyshohet ketë përfituar si rryshfet në këtë aferë zoti Koka, ndërkohë që u liruan më pas nga masa e sekuestros një sër shoqërisht që u listuan njëra pas tjetrës nga gjykata. Na qartë, mirë Armand, falenderoj për detajet që përcolla.